Në momentin që e kuptoni se jeni shtatzën, fillon një periudhë tjetër e jetës. Prej kur ndodhet fëmiu në bark, e pyetni veten se a është mirë. Çfarë mund të bëj unë që fëmiu të jetë mirë? E po, kjo pyetje do t'ju përcjell gjatë gjithë jetës. Në këtë kohë të pandemisë COVID-19, është normale të jeni më e brengosur për shëndetin tuaj dhe të fëmijës. Ndërkohë që asnjë ushqim nuk na mbron nga infektimi me COVID-19, ushqyeshmëria e shëndetshme dhe e balancuar është kryesorja për të na siguruar një imunitet të fortë dhe përballje më të lehtë me sëmundjen. Gratë shtatzëna dhe nënat gjithënse duhet të ushqejnë shëndetshëm, shpesh dhe nga pak. Pini 2 deri në 2.5 litra ujë në ditë. Konsumoni pemë dhe perime të larmishme, bulmet, mish, peshk, drithra dhe yndyrëra cilësore si që është vaji i ullirit. Ushqehu shëndetshëm dhe shijo periudhën e veçantë të jetës tuaj si që është shtatzënia dhe gjithënja.